Mike Tyson rikthehet në ring 54 vjeç, ja kur do të ndeshet. Mike Tyson pritet të rikthehet në ring në moshën 54 vjeçare. Është përcaktuar që legjenda e boksit të ndeshet në orët e para të mëngjesit të së dielës me kohën shqiptare. Në 28 nëntor ka për të qenë brutale, shkruan Mike Tyson në Instagram. Në jetë humbas ndoshta ndonjëherë, por në ring atë ditë nuk do të humbas, ka thënë ai. Përball do të jetë Roy Jones, me të cilin do të ndeshet në Los Angeles. Pritet një audiencë rekord pasi dihet kontributi që ka dhënë Tyson në sportin e boksit.